Pa imam jedno dijete, a voljela bih da imam dvoje, čisto iz razloga što sam i ja odrastala sa bratom i znam koliko to znači. Tako da još uvijek jedno. A ne mogu nikako zanemariti ni ekonomsku stabilnost koja je neophodna, jer imam jedno dijete i znam koliko košta i ono sve što ide prije vrtića, njega djeteta i vrtić i škola, tako da kad to pomnožim sa dva, prilično je bitna i ekonomska stabilnost. Já posso deixar-me passar da mais um fmi para as suas vi para a família paguet moda é de na ritmo e ambiente shumë të mirë. Gjithmonë ku ka më shumë fëmijë, ka më shumë gëzim, më shumë hare, pushimet janë më të mira, ka më shumë qeshura. Realisht fëmia është një kosta, bëj gjeni kosta e madhe. Po gjithashtu edhe një breng që mu si non, ka prek tutje, do të thonë çdo lindje të fëmisë tam është mbetet si famë mbetet si peng në karrierë. Nuk është më nuk sot bëhet një luftë e madhe për të sistemuar me punë, mundësit nuk janë bëhet një luftë e gjatë, do më thënë, nëse më parë mbaroi fakultetin dhe ti koha e sistemimit tënd në punë ishte më e shkurtër, tani luftojnë me vite, duke qënë pa punë, pa të ardhuras, nuk mund të sjelli në jetë një fëmijë. Sepse vite më përpara, një vajzë nëse kalonte të 22-23 dhe mbeti në shtëpi, ajo quhej si e ngelur në shtëpi dhe duhej patjetër të bëj nuse, të bënte një fëmijë, ndërkohë që në ditët e sotme gratë dhe vajza duan më shumë bëjnë karrierë, fokusohen tek vetja, fokusohen tek puna. Dhe tjetra më e përhapura që ne kemi parë së fundmi është që ke edhe shumë gra që janë bërë nëna pa pasur një partner mashkull fare, pra janë bërë nëna dhe kanë fëmijë të vetme. Kështu që mund themi që është zbehur, nuk ka humbur sigurisht, sepse ne duam shumë kohë që të arrijmë në këtë fazë që të humbi komplet stigma. Por që është zbehur goxha. Unë jam i arrasun jetë ku jetë e kam, të procëma të asalandë, e të arumov. Se pa kanë jetë e kaj masin dherë luqë që më të acel, bajtë ka arqëmë më vërë shatë angaman kënër kanë, vërë më karohen të në pastel, të stipel më të acel e më masin. Առաջին հերթին երևի թե սոցիալական վիճակը, շուրջը կատարվող ընդհանրապես տրամադրությունը, ասենք տեսնելը, որ կա լավ կրթահամակարգ, կա լավ երկիր, ապահով երկիր. Կարծում եմ այդ բոլոր բաները ազդում են, եւ ես էլ երբ որոշում կայացնեմ, կմտածեմ այդ հանգամանքների մասին առաջին հերթին։